Dita e Novruzit apo e quajtur ndryshe edhe Dita e Sulltan Novruzit, është një fest zyrtare fetare e festuar në Shqipëri më 22 mars të çdo viti. Festa e Sulltan Novruzit shënon fillimin e vitit të ri, sipas sektit bektashian dhe përkon me ditëlindjen e Imam Aliut në Qab. Në këtë ditë, çdo gjëri gjallërohet, lind shpresa, ringjallja për gjithë njerëzimin. Sulltan Nevruzi festohet si festa e ardhjes së pranverës. Me këtë rast, bektashinj gatuajnë ushqimet karakteristike, që janë byreku me 12 lloje të ndryshme barishtesh, pasi bimët e tokës simbolizojnë jetën e re që çel në pranverë dhe begatin, ndërkohë që brenda në byrek futet edhe një monel metalike. Në këtë ditë, gjithashtu besimtarët bektashinj pin nga një gotë çumësh që simbolizon lindjen e një dite të re, por gatuajnë dhe ashuren, e cila konsiderohet si ëmbëlsirë e veçantë në këtë festë. Dita e Sulltan Nevruzit është ditëlindja e Hazreti Aliut. Hazreti Aliu, Qermallai i Veçul, është dhëndri pejgamberit, është një nga imamët më të shjuar të fesë islame. Pranë të festohet Sulltan Nevruzi. Sulltan Nevruzi. Çfarë organizoni ju në këtë festë? Ne organizojmë dreka familjare nëpërmjet shtëpisë dhe e urojmë për gjithat mirat, në një shkoj një ditë e marë, një vit i marë, për gjithashtu. Për gjithë gjënat. Çfarë ushqimesh përgatisni ju? Çfarë janë tradicionale për këtë festë? Për tradicionale është një herë një ëmërsir që duhet ta porositësh, pastaj çat ket mundësi njeriu. Me një mish, me një gjë si mas mundësive. Mjafton që ta kujtosh që është një ditë e fesë islame, që e festojnë gjithë tarikatet që ndodhen në Shqipëri. Në Bektashian, Rifai, Kaderi, Tijani, e shumë tarikate tjera qitë. Nevruzi vjen nga Persishtja dhe do të thotë dita e re, nërsa Sultan është titulli i lartë që tregon rëndësinë e kësaj dite. Festa e Sulltan Nevruzit ka mbërritur në viset shqiptare së bashku me besimin bektashian në shekujt 15-16. Në shekull 20 dhe në mënyrë të veçantë në mesin e tij, kjo festë është ndëruar në një manifestim barkombëtar. Dita e Novruzit festohet edhe në vende të tjera të botës myslimane, në ditë që variojnë nga 20 deri në 26 mars.